është një qytet ku sezoni veror i plazhit nuk përfundon me muajt e verës, por vazhdon edhe më gjatë. Ky ishte viti që na tregoi se për shkak të ditëve plot diell, sezoni vazhdoi edhe gjatë stinës së vjeshtës. Por ndryshimi i kushteve klimatike ka bërë që tashmë sezoni i plazhit të mbyllet përfundimisht për këtë vit kalendarik. Çadra dhe shezlon të hequr, bare me pa klient dhe bregdeti pa njerëz. Është kjo panorama që Dursi ofron këtë fund nëndori. Pamjet e fokusuara nga operatori i Adrianet gjatë kësaj mesjave tregojnë anën e Dursit bregdetar që pak nga pak po hyn në stinën e dimrit. Qyteti po ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme si rezultat i qarkullimit ciklonar, shoqëruar me masa ajrore të lagështa. Moti ka qenë me alternime në orët e para të ditës edhe pas mesditës me kthjellime. Rreshjet e shiut kanë qenë prezente prej 24 orëve të fundit me intensitet mesatar, çka ka bërë që të pakët të jenë frekuentuesit e bregdetit për ecje. Era nga ana tjetër ka fryrë për gjatë vijës bregdetare, 12 deri në 17 metër për sekond, shoqëruar me valëzim në det të forcës 3 deri në 4 ball. E ndërsa sezoni turistik i plazhit dhe në vjesht duket se mori fund, Dursi ka plot mundësi për të ofruar turizëm të qëndrueshëm. Sipas statistikave paraprake, gjatë 8 muajve të parë të vitit, qyteti është vizituar nga të paktën 1.2 milion turistë.